Tu është jesh shumë i fort. Në fillim, do të kur kemi fillu ne me punu në këtë profesion, do të ka mbi 15-16 vite, ka qenë një sfidë shumë e madhe. Por me kalimin e kohës, ne normalisht jemi profesionist dhe e kemi te kaluat atë problematikë dhe sot jemi pak më të qetë dhe jepim informatën në njërën më të mirë të mundshme. Por është shumë sfiduese, ti thuash dikujt ke një smundje e cila pati cilës është jo i mirë dhe pasaj ta menaxhosh deri në fund me gjitha vështërsit e trajtimit dhe gjitha vështërsit cilët na gjejnë gjatë rrugës së mjekimit të këtyre pacientëve, është shumë sfiduese. Dhe ajo sfida më e madhe është kur ne duhet shpeshherë na ndodh kjo që të japim informatën e parë pra një personi i cili vuan me kancer për shembull. Dhe sa vjen te ne, ai mund të jetë themin thoi za kushtimisht i gëzuar, sepse ka kry një intervenim kirurgjik, ka bërë një ka largunit keqe dhe ndoshta ndodh që familjar dhe kolegë të tjerë i thënë tash e orientojnë duhet të vijë në spitalin ku unë punoj, së bashku me kolegë, dhe ne pastaj duhet t'ja tregojmë atij pacienti se cila është ajo që duhet përballet ai, cilat janë të mirat dhe cilat janë të këqijat dhe në fund të presim për rezultatin. Pra, me qënë se jemi shkollu dhe kemi përgaditje superiore, edhe në aspektin psikologjik, pra për e them prap, shumica pacientët deri sot e kanë pranu me një letësi të konsiderueshme, edhe pse ka rastet tila kur ata emocionalisht janë shumë të ndishëm dhe vetë fakti që ti thuash do të marrësh një terapi dhe cila do të ndikoj edhe pamjen tënde fizike të jashtme, një nga efektet e mundshme të terapisë, ajo nuk është e lehtë. Pra është shumë sfiduese se me njëherë ndron do të bëhet kuptimi, ndron do të mendimet se çfarë ka me pritë, se si do të apret ambienti, si do të apret shoqëria, rrethi ku jeton ose vendi ku punon dhe kjo është sfidë vete. Është ndoshta edhe ajo pjesa që friha për balljes me jetën telefoni. Për mu. Për ju. Alo. Përshëndetje, dok. Përshëndetje. Apo më dregojnë anke pas në një pacient që t'ka bo me dorë shumë t'i njëri, po që fatkesish nuk jetan ma. E kuptove besaj. Po, realisht po, dhe jo vetëm një, po disa. Okay. Realisht ne jemi të lidhur me gjithë pacient, pra për posanës profesionale, me qenë se na bie që t'jemi me ta një kod gjatë, ndoshta me muaj ose vite, ka dhe tjerë që kanë me vite tjana, dhe më ka rastis, pra dhe sot, që une do të kam emocion shumë veçantë për ata cilët sot nuk janë, e për cilët kam qenë shumë i lidhur me ta, gjatë gjithë kohës, kur trajtimi ka qenë edhe adekuat, edhe kur ka shku krejt puna mirë, dhe isa smundja nuk ka progredu dhe pasaj ka përfundu mënyrën jo të mirë. Dhe kur i kujtoj ato momente, do të ndina shpesher jo mirë dhe tentoj të te kaloj atë vështësi, pasi që ne kemi shumë rrugë për para dhe kemi shumë qytetarë cilët kanë halë dhe cilët ne duhet të i mjekojmë pra, po është shumë sfiduese.